unë duati falenderoj të gjitha organizatat të shoqërisë civile të cilat për së afërmi e kanë përcjellur këtë proces pavarësisht sfidave dhe kanë hartuar raporte jashtëzakonisht profesionale ku kanë vlerësuar se cilin hap në procedurën e ndjekur së përzgjedhjes së kandidatit për kryeprokuror. Ato vretje janë marë parasysh në tërsi, sepse janë rikonfirmuar pra ato shkelje në procedura edhe nga vetë institucioni që drejtoj. Është te për më rëndësi që në rastet të tila, për derisa presidentja ka obligim kushtetues, garantimin e funksionimit kushtetues të institucioneve të Republikës së Kosovës, përfshiktu edhe institucionet e drejtësis, që të shqyrtoj të gjitha vrejtjet që vinë nga organizatat e pavarura, qofshin ato vendore ndërkombëtare. Ato janë shqyrtuar dhe janë marë për bazë edhe në dokumentin që sot i është dërguar Këshillit Prokurorial të Kosovës, si që dhe mund, do të mund të tashini për mbajtjen pas pak.